Manastiri i Parmës, pjesa 36, kreu 28. Të rëmbyer nga ngjarjet, s'kemi pasur kohë ta përshkruajmë kategorinë qesharake të obortarëve që mbushnin oborrin e Parmës e që i komentonin ngjarjet e treguara më sipër në mënyrën më komike. Fakti që në atë vend një fisnik të vogël e bënte me 3 ose 4.000 franga të ardhura, të denj që të ishte i pranishëm me çorape të zeza, kur ngrihej princi, i takonte në radhë të parë asaj që s'kishte lexuar kurrë Voltairin dhe Rousseau. Ky kusht nuk ishte shumë i vështirë për të përmbushur. Përveç kësaj, duhej që të dinte të fliste pak si i prekur për rrufën që e kishte zënë princin ose për arkën e fundit me kampion mineralogjie që i kishte ardhur nga Saksonia. Në qoftë se, përveç këtyre, nuk mungonte në mesh as edhe një ditë të vetme gjatë gjithë vitit, në qoftë se, midis miqve të tij të ngushtë, kishte 2 a 3 fletër të ngjallur, princi merrte mendimin t'ia drejtonte fjalën një herë në çdo 15 ditë më parë ose 15 ditë pas 1 janarit, gjë që ia shtonte shumë fisnikërucit ton rëndësinë dhe nderin në famullen e tij dhe ta granmbledhësi nuk guxonte dhe aq t'i binte në qafë, po të kishte ikur afati për t'i paguar ato 100 franga që i takonin për pronat e tij. Zoti Gonzo ishte një babaxhan i këtij lloji, shumë fisnik, i cili, përveç që zotëronte një farë pasurie të vogël të tijën, kishte marrë një punë të mrekullueshme shtetërore, fal përkrahjes së markezit Crescenzi, e cila i sillte 1050 franga në vit. Ky farë burri mund të hante darkën fare mirë në shtëpitë të tij, mirë po, kishte një pasion. S'ndjente veten mirë e të lumtur, veçse kur ndodhej në sallonin e ndonjë personaliteti të madh që t'i thoshte kohë më kohë: "Pushoni Gonzo, jeni një budalla me gjithë rroba." Ky gjykim diktohej nga zemërimi, sepse Gonzoja pothuaj gjithnjë ishte më i mençur se personaliteti i lartë. Dinte të fliste për çdo gjë dhe mjaft me lezet. Përveç kësaj, ishte gjithnjë gati të ndërronte mendim, sepse shihte që i zoti i shtëpisë thartonte buzët. Ç'është e vërteta, megjithse shumë i shkafët kur ishte puna për të mbrojtur interesat e tij, ai s'të kishte asnjë ide të veten dhe kur princin nuk e kishte zënë rrufa, nuk dinte ç'të thoshte, i shkreti në çastin kur hynte në sallon. Gonzoja ishte i dëgjuar në Parmë sidomos për kapelen e tij madhështore me 3 cepa, stolisur me një penë të zezë, pakës të prishur, kapel që e vinte edhe kur ishte veshur me frak. Po duhej parë mënyra se si e mbante, qoftë mbi kokë, qoftë në dorë. Aty qëndronte tërë talenti dhe zotësia e tij. Pyeste me një shqetësim të vërtetë për shëndetin e konës së markezës dhe, sikur t'i binte zjarri pallatit Crescenzi, do të kishte vënë jetën në rrezik për të shpëtuar një nga takulltukët e bukur veshur me brokat të artë, të cilët prej 4 vitesh ja kapnin pantallonat prej mëndafshit të zi, kur rastësisht guxonte të ulej aty për një çast. Çdo mbrëmje, në orën 7, në sallonin e markezës Crescenzi, vinin 7-8 veta të këtij kallopi. Pa ulur mirë këta qyqar, një shërbëtor veshur madhërisht me një uniformë gjylimoni, që ndisur me shiri të argjendi e me një jelek flak të kuq që ja protezonte sultanetin, vinte u merrte kapelat dhe bastonët. Menjëherë pas këtij shërbëtori, avvite një kamerier që i sillte secilit një filxhan kafe fare të vockël me këmbë punuar në filigran argjendi. Çdo gjysmë ore, pastaj një maxhodrom me shpatë në brez e me një petk të mrekullueshëm alla frënga vinte i gostiste me akullore. Gjysmë ore pas këtyre obortarëve varfanjak, me rroba të vjetëruara e të rjepura, janë bërrinin 5-6 oficer si Sokola Mali, që flisnin me zë të lartë me një qëndrim ushtarak nga më krenarët, duke diskutuar më të shumtën e herëve rreth numrit dhe llojit të kopsave që duhet të ketë uniforma e ushtarit, me qëllim që kryegenerali të mund të korrë fitore. Në atë sallon nuk ishte punë me mend të citoje ndonjë gazetë franceze, sepse edhe sikur lajmi të ishte nga më të mirët e më të këndshmit, si për shembull pushkatimi i 50 liberalëve në Spanjë, ai që do të thoshte këtë lajm do të provonte se paskësh lexuar një gazetë franceze. Kryevepra e shkatësisë së gjithë këtyre njerëzve ishte që të merrnin në çdo 10 vjet një shtesë rroge prej 150 frangash. Kështu, e ndan princi me aristokracinë e tij kënaqësinë për të mbretëruar mbi gjithë fshatarët e mbi borgjezët. Njeriu më me rëndësi i sallonit të shtëpisë Crescenzi ishte pas një kundërshtim Kalorsi Foscarini, burri ndershëm sa mos kishte, aq sa pati qenë pak në burg,
nën të gjitha regjimet. Kishte qenë antarja e asaj dhome të famshme të deputetëve që në Milano e hodhi poshtë ligjin e regjistrimit të paraqitur nga Napoleoni, akt mjaft i rrallë në histori. Kalorsi Foscarini, pasi kishte qenë për 20 vjet miku i nënës së markezit, kishte mbetur njeriu më me rëndësi në shtëpi. Do të kishte kurdoherë ndonjë histori të këndshme për të treguar, po asgjë nuk i shpëtonte mbretësisë së tij. Markeza e re që, thellë në zemër, e ndjente veten fajtore, dridhej përpara tij. Gonzoja kishte një pasion të vërtet për këtë zotëri të lartë, i cili i fliste me fjalë të trasha dhe e bënte të qante 1-2 herë në vit. Mania e tij ishte si të bënte ndonjë shërbim të vogël, sikur të mos ishte i paralizuar nga shprehit e një varfërie në kulm. Ndonjëherë do të kishte mundur dhe të dilte në krye, sepse nuk i mungonte një farë doze zgjuarësie. Nga njëra anë dhe nga ana tjetër, për paturpsi, kishte shok vetëm veten. Gonzoja, kështu siç e njohim, e përbuzte mjaft markezën Crescenzi, se ajo si kishte drejtuar kurrë asnjë fjalë të panjerëzishme. Mirpo, ajo ishte gruaja e atij markezi të famshëm, Crescenzi, kalorës nderi i princeshës, e që 1-2 herë në muaj i thoshte Gonzos: "Pusho Gonzo, je i tëri kafsh." Gonzoja vuri re se çdo gjë që i thoshin për vogëlushen Aneta Marini e zgjonte markezën për një çast nga ajo gjendje ëndërrimi e moskopçareje në të cilën qëndronte e zhytur zakonisht gjerë në çastin kur binte ora 11. Atëherë ajo bënte çajin dhe u jepte të gjithëve duke u thirrur me emër. Pas kësaj, në çastin kur do të largohej në dhomat e veta, dukej sikur gjente një çast hareje. Pikërisht këtë kohë zgjidhnin për t'i recituar disa soneta satirike. Në Itali, këto sonete i bëjnë të mrekullueshme. Kjo është e vetmja gjini e letërsisë që ka ende paka shumë jetë. Ç'është e vërteta, ajo nuk i nënshtrohet censurës dhe obortarët e shtëpisë Crescenzi e paraqisin gjithnjë sonetin e tyre me këto fjalë: "A lejon zonja Markez që të recitohet përpara saj një sonet shumë i keq?" Pastaj, kur soneti i kishte bërë të qeshtin të pranishmit dhe ishte përsëritur 2-3 herë, një nga oficerët nuk rrinte kurrë pa thirrur. Shkëlqësia e tij, ministri i policisë, e duhet të merrte pakës mundimin t'i varte autorët e këtyre horrëllëqeve. Në sallonet borgjeze, përkundrazi, këto sonete i prisnin me entuziazmin më të çeltër e me admirimin më të madh, dhe sekretarët e avokatëve shisnin plot kopje syresh. Si e vuri re këtë interesim të markezës, Gonzoja arriti të mendonte se do ta kishin lavduar për së tepërmi përpara saj bukurinë e vogëlushes Marini, e cila, nga ana tjetër, kishte një pasuri prej 1 milioni, kështu që markeza do ta kishte zili. Me që me atë buzëqeshjen e tij të përhershme e me paturpsinë e plot ndaj gjithçkaje që nuk ishte fisnike, mund të hynte kudo, që të nesërmen Gonzoja shkoi në sallonin e markezës, duke mbajtur kapelen me pend, me një farë poze, me një farë pamjeje triumfuese që e merrte vetëm 1-2 herë në vit, kur princi kishte thënë: "Adio Gonzo." Si e përshëndeti markezën me përkuljet më të thella, Gonzoja nuk u largua as pak si zakonisht që të vente të ulej në koltukën e ofruar, po u ndal në mes të rrethit të vizitorëve dhe thirri drejt për drejt: "Pash portretin e Imzot del Dongos." Kleila, si të kishte rënë ndonjë rrëfe aty pranë, u detyrua të mbështetej në krahun e koltukut të vet. U përpoq t'i bënte ballë shtrëngatës, por e pa që nuk e mbante dot veten dhe u shtrëngua të largohej nga salloni. "Ah, Gonzoja imi shkret, s'keni si të mos e pranoni se e shkelët keq. U treguat fare malok." Thirri me krenari një nga oficerët që ishte duke mbaruar akulloren e 4 atë mbrëmje. "Po a nuk e dini ju se Kuadiatori, që ka qenë një nga kolonelët më trima të ushtrisë së Napoleonit, i ka luajtur një reng të hidhur të atit të markezës, duke dalë nga fortesa ku komandonte pikërisht General Conti, si të dilte nga Stekata, kisha kryesore e Parmës?" "Vërtet, shumë gjëra nuk i di, kapiteni im i dashur," ja ktheu Gonzoja. "Jam vetëm një copë budalla që bëj gaf pas gafe prej mëngjesit e gjerë në mbrëmje." Kjo përgjigje e paguar vëndçe, sipas gustos italiane, i bëri të gjithë të qeshnin në korrizë të oficerit mendjemadh. Nuk shkoi shumë dhe markeza u kthye në sallon. Tani ishte armatosur me guxim, e madje kishte një farë shprese që të mund ta shihte edhe ajo vet atë portret të Fabricios, të cilin e tregonin shumë të bukur. E ngriti në qiell talentin e Hayezit, që e kishte bërë atë portret dhe pa dashur i drejtonte buzëqeshjet të ëmbla Gonzos.
i cili e vështronte oficerin me tallje, ashtu siç bënin gjithë të pranishmit. Më në fund, oficeri u ngrit e shkoi, duke u rryer për vdekje Gonzon. Ndërkaq, ky triumfonte, dhe në mbrëmje, kur do të largohej, pati një ftesë për të nesërmen në drek. Dëgjoni diçka tjetër. Thiri Gonzoja të nesërmen si mbaruan drek, me t'u larguar shërbëtorët. A ju aprit mendje se koadiatori ynë na pas ka rënë dashuri, edhe ai pas vogëlushes Marini? Mund ta merrni me mend se ç'tronditje ndjeu në zemër Klejla kur dëgjoi atë lajm të papritur. Jo vetëm asaj, por edhe markezit i bëri përshtypje të madhe. Gonzo, miku im, ju po flisni marrëzira, si zakonisht. Mirë po duhet të flisni me një respekt për një njeri që ka pasur plot 11 herë nderin të Loz Uist me lartësinë e tij. E pra, zoti markez, ja ktheu Gonzoja me atë paturpsinë e njerëzve të kategorisë së tij. Mund t'ju bëj be se ai nuk do të ishte më pak i kënaqur që të lozte edhe me vogëlushen Marini. Po në qoftë se këto hollësira nuk i pëlqejnë, kanë marrë fund. Ato nuk ekzistojnë më për mua, që para së gjithash dua të mos i shkaktoj asnjë pakënaqësi markezit tim të adhurueshëm. Pas dreke, markezi kishte zakon të flinte. Atë ditë nuk luajti nga vendi, po Gonzoja më mirë e priste gjuhën se sa të thoshte qoftë edhe një fjalë më shumë rreth vogëlushes Marini. Në çdo çast, fillonte një bisedë e re dhe vërtiste në një mënyrë të atill që markezi të mund të shpresonte se ishte gati të kthehej në temën e dashurisë së borgjezes së vogël. Gonzoja e zotëronte në shkallën më të lartë atë formë zgjuarësie krejt italiane, që të shpije në 40 çezma e s'të jep ujë, që matet ta thot kush e di sa herë fjalën e dëshiruar, të pritur me aq etje nga bashkëfolësi dhe që gjithnjë, në çastin e fundit, dredhon e ka përcen gjetiu. Markezi i shkret, i cili po vdiste nga kureshtja, i erdhi në ndihmë me një farë mënyre, e që ta kujtonte, i tha Gonzos se, kur kishte kënaqësinë të shtrojë për drek me të, hante 2 herë më shumë se zakonisht. Gonzoja bëri sikur s'kuptoi. Zuri të përshkruante një galeri madhështore tablosh që ishte duke mbledhur Markeza Balbi, dashnorja e të ndjerit princ. Foli 3-4 herë për hajezin, duke zvarrisur fjalën dhe me atë theksin plot ngadalësi të admirimit më të thellë. Mirë, mendoi markezi. Tani më në fund do të vijnë me portretin e porositur nga vogëlushja Marini. Po Gonzoja nuk e zinte ngoj me asnjë mënyrë. Ra ora 5. Markezi filloi të bëhej nervoz, sepse ishte mësuar që, pas gjumit, t'ja hipte karrocës në orën 5:30 për të shkuar në Korso. Ja se ç'na bët me këto marrëzi tuaja, i tha atëherë Gonzos, duke i shfryrë. Do të më bëni të arri në Korso pas princeshës, megjithse unë jam kalorës i saj nderit dhe ajo mund të kishte urdhra për të më dhënë. Shpejt pra, se s'pret puna. Thuamuni, sa më parë dhe me një fjalë sa më të shkurtra. Ç'është kjo dashurie im zot, kuadiatorit? Po Gonzoja deshi të ruante këtë tregim që t'ia thoshte markezës, e cila e kishte ftuar për darkë. Ja kallzoi pra shpejt me 2 fjalë, dhe markezi i dremitur për gjysmë u ngrit e shkoi të merrte një sy gjumë. Me markezën e shkret, Gonzoja u soll në një farë mënyre krejt ndryshe. Ajo kishte mbetur aq e re dhe e padjellëzuar në mes të asaj pasurie vrallore, saqë e quajti për detyrë ta zbuste vrazhdësinë me të cilën ishte drejtuar markezi Gonzos. I magjepsur nga ky sukses, Gonzos i u zgjidh gjuha e ja tregoi të gjitha me kënaqësinë më të madhe, duke hyrë edhe në hollësi pa rëndësi. Vogëlushja Aneta Marini jepte gjerë në një xhekim për çdo vend që i ruanin në predikim. Ajo arrinte aty gjithnjë me 2 nga tetot e saj dhe me ish arkëtarin e të atit. Këto vende që i zinte qysh një ditë më parë, zgjidheshin përgjithsisht gati për kundrejt anvonës, po pakës si në drejtim të altarit kryesor, sepse ajo kishte vënë re që kuadiatori i kthehej shpesh nga ajo anë. Mirë po edhe publiku kishte vënë re se jo rrallë, sytë e predikuesit të ri, që dukeshin sikur flisnin, ndaleshin me kënaqësi mbi trashëgimtaren e re, aq të bukur e tërheqëse. Madje mund të thoshe se ata sy nguleshin me një farë vëmendjeje, sepse pikërisht në ato çaste predikimi bëi më i thellë nga mendimet, plot citate, por pa asnjë nga ato hove që dalin drejt nga zemra. Atëherë zonjat, që nuk gjenin më asgjë interesante në fjalët e predikuesit, zinin edhe ato ta vështronin zonjushën Marini e ta merrnin në përgojë. Klejla e bëri t'ja rrafente 3 herë këtë hollësi interesante. Herën e tretë ra në mendime. Llogariste se ishin mbushur plot 14 muaj që se kishte parë më Fabricion. A thua të jetë në një e keqe e madhe? Pyeti veten,
që të kaloj një orë në kish, jo për të parë Fabricion, por për të dëgjuar një predikues me famë. Pastaj, unë do të zë vend shumë larg nga Anvona, dhe nuk do ta shikoj Fabricion veç se një herë kur të hyj, dhe një herë tjetër në fund të predikimit. Jo, tha prap me vete, nuk vete të shoh Fabricion, vete të dëgjoj një predikues të mrekullueshëm. Po edhe duke arsyetuar kështu, markezën e brenda ndërgjegja. Sjellja e saj kishte qenë e paqërtueshme për 14 muaj me radhë. Atëherë, thamë në fund me vete që të qetësohej. Do të bëj kështu. Në qoftë se gruaja e parë që do të vite më vizitoj sonte, e ka dëgjuar ndonjëherë Imzot Del Dongon kur predikon, do të shkoj edhe unë ta dëgjoj. Po të mos e ke dëgjuar, as unë s'kam për të vajtur. Me të marrë këtë vendim, markeza e gëzoi pa mas Gonzon, duke i thënë: "Pashikoni të merrni vesh kur dhe në ç'kish do të predikoj herën tjetër Imzot Del Dongo. Sonte, para se të shkoni, mund t'ju ngarkoj me një porosi." Me të shkuar Gonzoja në Korso, Klela zbriti të merrte pak ajër të pastër në kopsht. As i shkoi fare në përmend se po bëheshin 10 muaj që s'kishte shkelur aty. Ishte gjallëruar, i zjente gjaku në rremba dhe fytyra i kishte marrë një çehre të mirë. Në mbrëmje, zemra i dridhej nga emocioni, pas çdo vizitori të mërzitshëm që hynte në sallon. Më në fund, erdhi Gonzoja, i cili, qysh në vështrimin e parë, e pa se do të ishte i domosdoshëm për një 7 a 8 ditë. Markeza argjelose për vogëlushën Marini. Mendoi ai, ka për të qenë me të vërtet një komedi nga më të qelluarat. Markeza në rolin kryesor, Aneta e vogël në rolin e shërbëtores dhe Imzot Del Dongoja në atë të dashnorit. Për besë, sikur edhe 2 franga të kushtonte bileta, prap nuk do të ishte shtrenjtë. S'mbahej dot nga gëzimi dhe vazhdoi gjithatë mbrëmje të hynte në mes të kuvendimit të tjerëve, duke treguar anekdotat më të kripura, si atë të aktores së famshme dhe markezit de Pekini, që e kishte mësuar një ditë më parë nga një udhëtar francez. Markeza, nga ana e saj, s'qëndronte dot në një vend, vërtitej nëpër sallon, duke kaluar her pas here në një galeri aty ngjitur, ku markezi kishte mbledhur vetëm tablo që i kishin kushtuar më shumë se 20.000 franga secila. Këtë tablo i flisën atë mbrëmje markezes me një gjuhë shumë të qartë, aq sa ja lodhnin zemrën nga emocionet. Më në fund, ajo dëgjoi që u hap dera me të 2 kanatet dhe u sul në sallon. Ishte Markeza Raversi. Duke i bërë komplimentet e rastit, Klela ndjente se po i pritej zëri. Markeza Raversi e bëri t'ja përsëriste 2 herë pyetjen. Ç'mendoni për atë predikuesin që është bërë i modës, të cilën herën e parë se kishte dëgjuar mirë. E quaj si një intrigant të vogël, nip fort të denjë të së shkëlqyerës Kontesh Moska, po herën në fundit që predikoi, pikërisht këtu, në kishën e të pjekurit përkundrejt pallatit tuaj, ka qenë aq sublim sa që mu zhduk çdo urrejtje për të, dhe tani e kundroj si oratorin më të zjarrt që kam dëgjuar në jetën time. Pas keni qenë në predikimet e tij? Pyeti Klela me zë të dridhur nga gëzimi. Po si, ja ktheu markeza duke buzëqeshur. Nuk më dëgjuat ç'thash? S'rri kurrë pa vajtur. Thonë se është i prekur nga mushkëritë, e se për së shpejti s'ka për të predikuar më. Me të dalë markeza, Klela thiri Gonzon në galeri. Pothuaj se ka vendosur të vete ta dëgjojë atë predikues që e lëvdon aq shumë. I tha: "Kur do të predikoj?" "Të hënën, do me thëmë pas 3 ditësh, dhe duket sikur e ka marrë me mend dëshirën e shkëlqësisë suaj, sepse do të vi të predikoj pikërisht në kishën e të pjekurit këtu pranë." Klela s'kishte thënë ende gjithë ato që donte t'i thoshte, po ju pre zëri e nuk fliste dot. Bëri një 5 a 6 xhiro nëpër galeri, pa nxjerr asnjë fjalë nga goja. Ndërkaq, Gonzoja thoshte me vete: "Pa shiko, si e ha për brenda dëshira për akmarrje. Si mund të jetë njeriu aq si plasur sa të arratiset nga burgu, sidomos kur ka nderin të jetë në rojën e një heroi, siç është General Fabio Conti." "Vërtet, s'do humbur kohë," shtoi Gonzoja me një ironi të hollë. "Është i prekur nga mushkëritë. Doktor Rambojeja thotë se s'ka për të rojtur më shumë se 1 vit, po e dënon vetë Zoti që iku tradhëtisht nga fortesa." Markeza ul në kanapen e galerisë dhe i bëri me shenjë Gonzos të ulej edhe ai. Pas një çike, i dorëzoi një qese me disa zekina brenda. "Shikoni të më zinni 4 vende. A do t'i lejohet Gonzos së shkret të bëj pjesë në suitën e shkëlqësisë suaj?" "Po si jo, zinni 5 vende atëherë, nuk kërkoj as pak, shtoj që të jenë pranë Anvonës,
por do të më pëlqente ta shija Zënjushën Marini që thonë se është aq e bukur. Prej asaj mbrëmje, e gjersa erdhi e hëna, Markeza I kaloi ato 3 ditë sikur nuk ishte në këtë botë. Atë ditë, Gonzoja që e kishte për nder të madh të dukej në publik, në suitën e një zonje aq të shquar, kishte veshur një kostum allafrënga dhe kishte ngjeshur shpatë në brez. Por nuk u mjaftua me kaq. Me që pallati ishte fare afër, ai çoi në kish një koltuk madhështor të preruar për Markezen, gjë që bërgjerzve ju duk kulmi I paturpsisë. Mund të merret me mend se çfarë ndjeu Markeza e shkret kur pa atë koltuk që e kishte vendosur, dhe ç'ishte më e keqja, pikërisht përkundrejt anvonës. Ajo ishte aq e tronditur, në syt gjithë përdhe, e strukur në një kënd të atij koltuku aq të madh, sa nuk pati as guximin ta shikonte vogëlushën Marini, që Gonzoja ja tregonte me gisht me një paturpsi të atill që ajo e kishte vdekje. Gjithë ata që s'ishin aristokrat nuk I hynin në sy atij obortari. Fabricioja u duk në anvon. Ishte aq I ligur, aq I zbet, aq I tretur sa që Klejlas ju mbushun me njëherë syt me lot. Ai tha disa fjalë, pastaj mbeti, sikur t'i që prer zëri. Si u përpoq më kot disa herë të thoshte diçka, u kthye dhe mori një fletë të shkruar. Vëllezër, filloi ai. Një shpirt I mirë dhe me të vërtet për të dhimbsur e për të pasur mëshirë, ju lyp me gojën time që të luteni për fundin e mundimeve të tij, që nuk do të mbarojnë veçse bashkë me jetën e tij. Fabricioja lexoi sa më ngadalë vazhdimin e asaj që kishte shkruar, por shprehja e zërit të tij ishte atill që para se të recitonte gjysmën e asaj lutjeje, të gjithë dëgjuesit qanin me lot, madje edhe Gonzoja. Të paktën, kështu nuk do të bie në sy, mendoi Markeza duke qarë me ngacërim. Në lexim e sipër të asaj lutjeje të shkruar, Fabricios I erdhën 2-3 mendime për gjendjen e atij njeriu fatzi, për të cilin u bënte thirrje besnikëve që ta lusnin Zotit. Nuk shkoi shumë dhe plot mendime të tjera I erdhën në mendje, duke bërë sikur I drejtohej publikut. Ai fliste me të vërtet vetëm Markezës. E mbaroi predikimin e tij një çik më parë se zakonisht, sepse me gjithë përpjekjet që bënte, lotët dhe dënesat e pengonin aq shumë sa nuk fliste dot, sa të dëgjoheshin qartë ato që thoshte. Atyre që merrnin vesh nga kjo punë, ky predk ju duk I çuditshëm, po të paktën gjithë në atë lartësi, nga toni patetik si ai predikimi I famshëm, I mbajtur po në atë kish në tritën e qirinjeve. Sa për Klejlan, me të dëgjuarat 10 rreshtet e parë të lutjes që lexoi Fabricioja, ajo I quajti sikur kishte bërë një krim të llatarshëm, që kishte ndenjur pa e parë fare për 14 muaj me radhë. Me të kthyer në shtëpi, ra në shtrat që të mund të mendonte lirisht për Fabricion. Të nesërme në mëngjes, mjaft herët, Fabricioja mori këtë letër prej saj. Kam besim në nderin tuaj. Gjeni 4 trima besnik, nga të cilët të jeni sigurt se nuk del fjala, dhe në mes të natës kur të bjerë ora 12 në kampanoren e stekatës, të gjendeni pranë një deriçke që ka numrin 19 në rrugën e Shën Pavlit. Kini parasysh se mund t'ju sulmojnë, mos e jani vetëm. Tek e njohu atë shkrim hynor, Fabricioja ra në gjunjë dhe u shkri në lot. Desh Zoti, më në fund, thiri, pas 14 muajsh e 8 ditësh, lam të mirë predikime tani e tutje. Do të shkonte shumë gjatë të përshkruanim gjithë marrëzitë e erojit dhe ëndërrimet e zemrës së Fabricios e të Klejlas atë ditë. Deriçka për të cilën flitej në letër nuk ishte tjetër, veçse ajo e portokallishtes së pallatit Crescenzi, dhe Fabricioja atë ditë gjeti mënyrën ta vështronte të paktën një 10 herë. Para se të binte ora 12 e natës, I armatosur mirë, po filli vetëm, kalonte me çapa të shpejt përpara asaj deriçke, kur dëgjoi me një gëzim të patreguar një zë shumë të njohur që përshpëriste. Hyri dashur. Fabricioja hyri me kujdes dhe u gjend me të vërtet në portokallisht, po përballë një dritareje me shufra të hekurta, e lartë një 3-4 këmbë mbi sipërfaqen e tokës. Errësira ishte e thellë. Fabricioja kishte dëgjuar një farë shumë përpara dritares dhe po prekte shufrat e hekurta, kur ndjeu një dorë kaluar midis atyre shufrave që ja kapi dorën e ja shpuri në 2 buzë që I dhan një të puthur. Jam unë, I tha një zë I adhuruar. Erdha këtu të të them se të dua dhe të pyes në dëshiron të më bindesh.
Është e lehtë të merret me mend përgjigja. Gëzimi dhe çudia e Fabricios. Pas atyre çasteve të para të ngazëllimit, Klejla i tha: "I jam betuar Shënmarisë, siç e di që të mos të shoh kurrë më. Pikërisht për këtë arsye të prita këtu në errësirë më të thellë. Dua që ti ta dish se, po më shtrëngove të të shoh në mes ditës, çdo gjë do të marrë fund midis nesh. Po para së gjithash, nuk dua që ti të predikosh këtë jetutje përpara Aneta Marinit, dhe mos kujto se e kam bërë unë atë marrëzinë e atij Kolltukut, që kishin shpëm pa dijen time në shtëpinë e Zotit. Ëngjëlli im i dashur, s'kam për të predikuar më përpara asnjëriu, edhe gjërë më sot, kam predikuar vetëm duke vajtur, me shpresë se në këtë mënyrë do të mund të shihe një ditë. Mos fol kështu, ti e di që mua nuk më lejohet të të shoh." Këtu, kërkojmë leje të kalojmë, pa thënë asnjë fjalë, një periudhë kohe prej 3 vjetësh. Në kohën kur fillon përsëri tregimi ynë, Konti Moska ishte kthyer që kur në parëm si kryeministër, më i plotfuqishëm se kurrë ndonjëherë më parë. Pas atyre 3 vjetëve gëzimi hynor në zemrën e Fabricios, nxori krye një tek dëmshurie që do t'i përmbyste të gjitha. Markeza kishte një djalë të vogël 2 vjeçar shumë të këndshëm, Sandrinon, që ishte gëzimi i së ëmës. Vocerushi ishte gjithnjë me të ose në prerë të Markezit Crescenzi. Përkundrazi, Fabricioja nuk e shihte pothuajse kurrë, prandaj nuk deshi që ai të hidhet dashuri në një baba tjetër. Mendoi të rrëmbente djalin përpara se ai të vinte në mend të tij e të kishte kujtime. Në orët e gjata të çdo dite kur Markeza Crescenzi nuk mund të shihte të dashurin e saj, ajo ngushëlloi se kishte Sandrinon pranë. Në të vërtetë, duhet të pohojmë një gjë, që ka për të dukur e çuditshme në veri të Alpeve. Me gjithë gabimet dhe fajet e saj, Klejla i kishte mbetur besnike betimit të vet. Ajo i kishte premtuar Shënmarisë, sikundër mund të kujtohet lexuesit, të mos e shihte më Fabricion. Këto pikërisht kishin qenë fjalët e saj, prandaj ajo tani e priste natën, dhe në apartamente nuk ndizej kurrë dritë. Pa ajo e priste natë për natë, dhe çudia është se, në mes të një oborri që e brente kurreshtja dhe mërzia, Fabricioja i kishte marrë aq mirë masat, sa që kur kjo miqësi, siç thonë në Lombardi, jo vetëm që nuk doli në shesh, por as që zgjoi qoftë edhe dyshimin më të vogël. Por kjo dashuri ishte shumë e zjarrt, kështu që s'kishte se si të mos lindnin edhe grindje midis 2 dashnorëve. Klejla bëhej shumë lehtë xheloze, por gati gjithnjë zënkat vinin nga një tjetër shkak. Fabricioja kishte përfituar nga ndonjë ceremoni publike për të ndodhur aty ku vente Markeza Crescenzi që të mund ta shikonte. Atëherë Markeza gjente ndonjë pretekst dhe largohej menjëherë, e pastaj i mbante mëri dashnorit e saj e nuk e qaste, shpeshherë për një kohë mjaft të gjatë. Në obor, çuditeshin që të gjithë se si nuk i që hapur as gjysmë fjale një gruaje aq të shquar nga bukuria e trupit dhe e shpirtit, dhe nga një zgjuarsi aq e rrallë. Ajo zgjoi pasione që shtyen në shumë marrëzira, e shpesh edhe Fabricioja u bë xheloz. Zemërmiri kryepeshkop Landriani pati vdekur që kurrë. Kushtimi i plot ndaj fesë, jeta shembullore dhe oratoria e Fabricios e kishin bërë të harrohej. Kishte vdekur edhe Markezi Ascanio, kështu që e gjithë pasuria e familjes Del Dongo u trashëgua tani nga Fabricioja, i cili, që shpreh asaj kohe, u ndau çdo vit vikarëve dhe famultarëve të dioqezës së tij ato 100 ca mira franga që përbënin të ardhurat e kryepeshkopatës së Parmës. Do të ishte vështirë të ndërroje një jetë më të nderuar, më të nderueshme e më të dobishme nga ajo e Fabricios, kur gjithçka u përmbys nga ajo tek e mallkuar dhe mshurie që përmendëm më lart. Për shkak të këtij betimi, që e respektoj, megjithëse ai është mallkimi dhe fatkeqësia e jetës time, sepse ti nuk mund të më shohësh ditën, i tha ai një herë Klejlas: "Unë jam i shtrënguar të jetoj gjithnjë vetëm, pa tjetër kënaqësi përveç punës, dhe më e keqja është se edhe vetë puna më mungon. Duke i kaluar në mënyrë kaq të hidhur e të zymt orët e gjata të çdo dite, më ka ardhur një mendim që më mundon e s'më lë të qetë, e me të cilin kam 6 muaj që po luftoj. I mbirë s'ka për të më dashur kurrë, me që as emrin nuk ma dëgjon ndonjëherë. I rritur në mes të mirave të luksit të pallatit Crescenzi, ai pothuajse nuk më njeh fare. Ndonjëherë fort më të rrallë kur e shoh, ai që është gjallë e ëma, më kujton bukurinë e saj qiellore dhe pamundësinë që ta shikoj e të më shikoj.
Duhet i duke mjaft i rënd dhe serioz, dhe për një fëmijë, kjo do të thot i vrentur e i vrerosur. Ku kërkon të dalësh me këto fjalë që më trembin? Pyeti Markeza. Dua djalin tim, dua që ai të banoj me mua, dua ta shoh çdo ditë. Dua që të mësohet me mua, të shtihet pas meje, të më doj, dua që edhe unë të mund t'ja shfaq dashurinë sheshit, lirisht. Me që një fatalitet pa shembull në botë, ma heq atë gëzim që i mbush me lumturi aq zemra që dashurojnë, dhe me që jam i dënuar të mos e shkoj dot jetën me atë që adhuroj, dua të paktën të kem pranë meje një krijesë që do të më sjellë fytyrën tënde ndërmend sa herë që ta shoh, një krijesë që do të zvendësoj në një farë mënyre përpara syve të mi. Punët dhe njerëzit më janë rëndur në vetmin time të detyruar. Duhet ta dish se ambicia ka qenë për mua gjithmonë një fjalë boshe dhe pa kuptim, qysh për çastit që pata faktin të burgosesh nga Barbonia. Çdo gjë që nuk është ndjenjë e zemrës, më duket qesharake në melankolinë që më pushton kur ndodhem larg teje. Nuk është e vështirë të kuptohet dhimbja e mpret që ndjeu në shpirt Klejla e Gjorë nga ky hydhërim i dashnorit e saj. Ajo o pikullua edhe më shumë, se e shihte që Fabricioja kishte një farë të drejte. Arriti që Ratjeca të mendonte të gjente një farë mënyre për ta prishur betimin. Atëherë, ajo do të mund ta priste Fabricion ditën si çdo njeri tjetër të rrethit të saj shoqëror, dhe emri i mirë që kishte fituar prej kaq kohe, do të ishte një mburojë e sigurt kundër gojëve të këqija. Mendonte se, duke mos i kursyer të hollat për vepra bamirësie, mund të çlirohej nga betimi që kishte bërë, por, megjithatë, e ndjente se kjo mënyrë mondane, rregullimi nuk do ta qetësonte ndërgjigjen e saj dhe ndoshta qielli, i zemëruar, do ta dënonte për këtë krim të ri. Nga ana tjetër, po t'i bindej Fabricios në këtë dëshirë kaq të natyrshme, po të përpiqej të mos e torturonte zemrën e tij të dëmshur, që e njihte aq mirë, e që me atë betimin e saj të pamenduar e kishte plagosur për jetë, a mund të kishte ndonjë shpresë që të rëmbehej djali i vetëm, i njërit prej zotërinjve më të mëdhenj të Italisë, e ky krim të mos zbulohej? Markezi Crescenzi do të derdhte shumë më përrallore, do të vihej vetë në kryet e kërkimeve, dhe shpejt a vonë rrëmbimi do të merrej vesh me të gjitha hollësitë. Kishte vetëm një mënyrë për të shpëtuar këtij rreziku, ta dërgonte djalin larg, në Edimburg për shembull, ose në Paris. Po dëmshuria e nënës nuk e lejonte një gjë të tillë. Mënyra tjetër e propozuar nga Fabricioja, dhe me të vërtetë më e arsyeshme, kishte diçka të kopshme e diçka edhe më të llatarshme në sytë e asaj nëne, që s'dinte nga t'ja mbante. Fabricioja thoshte se duhej të bënin sikur djali ishte i sëmur. Ai do të bëhej keq e më keq dita ditës e do të vdiste, gjoja më në fund, në një kohë kur të mos ndodhej aty Markezi Crescenzi. Ky plan i xhoi Klejlas një neveri të atill që i afrohej llatarisë dhe u bë shkak që të dy dashnorët ta prishnin me njëri tjetrin, por jo për shumë kohë. Klejla thoshte se ishin rënduar mjaft Zotit, s'duhej të shkonin kundër dhe mëtej. Ai djali i adhuruar ishte fryti një mëkati, e po ta shtonin edhe një zemërim qiellor, Zoti për ndëshkim do t'ua merrte fare. Fabricioja fillonte prap të qahej për fatin e tij të hidhur. Gjendja me të cilën më dënoi rasti, tha ai, dhe dashuria ime për ty më detyrojnë të rroj në një vetmi të përjetshme. Unë nuk mund, si pjesa më e madhe e si vëllezërve të mi, ta gëzoj ëmbëlsinë e një bashkimi intim, sepse ti s'do që të më presësh veç se në të errët, gjë që si të thuash e kufizon vetëm në disa çaste të shkurtra pjesën e jetës që mund të kaloj me ty. Shumë lot u derdhen nga të dy dashnorët fatësinj. Klejla ra e sëmur, po ajo e donte shumë Fabricion, e s'mund të mos bënte për të atë sakrificë të tmerrshme që i kërkonte. Kështu, Santrinoja ra gjoja sëmur. Markezi thiri me njëherë mjek më të famshëm dhe qysh prej atij çasti, Klejla u ndodhi një gjendje shumë të vështirë që nuk e kishte parashikuar. Nuk duhej lënë ai fëmijë adhuruar që të merrte ndonjë nga barërat e dhëna nga mjekët. Mirë po, kjo nuk ishte punë e lehtë. Duke ndenjur në shtrat më shumë se ç'duhej për shëndetin e tij, fëmia u sëmur me të vërtetë. Si t'ia tregonte mjekut shkakun e kësaj sëmundjeje, e torturuar nga dy interesa të kundërta dhe aq të shtrenjta që të dyja, Klejla gati u çmend nga e keqja. A duhej të bënte sikur djali u shërua dhe të sakrifikonte kështu gjithë mundimet e gjëratëhershme, duke ja prerë shpresën Fabricios
për plotësimin e dëshirës së tij, Fabrizioja nga ana e vet nuk mund t'ia falte vetes dhimbjen që po i shkaktonte të dashurës, por edhe nga planin që kishte bërë nuk hiqte dorë. Kishte gjetur mënyrën të hynte çdo natë pranë vogëlushit e së mor, por edhe kjo kishte për pasojë një ngatëresë tjetër. Markeza vente të kujdesej për të birin dhe nganjëherë Fabrizioja ishte i shtrënguar ta shihte në dritën e qiririt, gjë që zemrës së shkretë të Kleilas i dukej si një mëkat i llatarshëm, i cili paralajmëronte vdekjen e Sandrinos. Më kot teologët, kazuistët më të dëgjuar, që u pyetën nëse duhej mbajtur një betim i bërë dhe kur dukej sheshit se do të shkaktonte një të keqe të sigurt, ishin përgjigjur se betimi nuk mund të quhej i shkelur në mënyrë mëkatare, gjersa personi i lidhur me një betim ndaj hyjnis nuk e mbante këtë betim jo për një kënaqësi të kotë të ndijimeve, por për të mos shkaktuar një të keqe të sigurt. Markezën nuk i qetësonin këto fjalë. Ajo ishte bërë helm e pikë dhe Fabrizioja e pa se ky mendimi i tij i çuditshëm do të shkaktonte vdekjen e Kleilas dhe të birit. Atëherë kërkoi ndihmën e mikut të ngushtë, kontit Mosca, i cili, megjithse ministri i vjetër, u mallëngjye shumë nga kjo histori dashurie që nuk e dinte në pjesën e saj më të madhe. Mund t'ju asiguroj mungesën e markezit për 5 ose 6 ditë, të paktën, kur dëshironi ta bëj këtë. Pas sa kohe, Fabrizioja vajtje i tha kontit se gjithçka ishte gati që të mundin të përfitonin nga mungesa e markezit. 2 ditë më pas, ndërsa markezi po kthehej i kaluar nga një çiflik i tij, në rrethet e Matovës, disa kusar, të paguar sigurisht nga dikush për hakmarrje personale, e rrëmbyen pa i trajtuar as pak keq dhe e hipën në një barkë, të cilën ju deshën 3 ditë për të zbritur lumin po, për të bërë po ato udhëtim që kishte bërë Fabrizioja dikur, pasi kishte vrarë Gjiletin. Ditën e 4, kusarët e liruan markezin në një ishull të shkretë të lumit po, pasi u kujdesën që ta vidhnin krejt e të mos i linin as para e as gjë me ndonjë farë vlere. Markezi kaloi kështu edhe 2 ditë të tjera, pa mundur të arrinte në pallatin e tij në Parmë. Kur arriti më në fund, e gjeti në zi dhe tërë njerëzit e tij ishin të helmuar e të pikëlluar. Ky rrëmbim i kryer me shumë shkathësi pati një efekt të mëndzyrshëm. Sandrinoja i shpon fshehurazi në një shtëpi të madhe e të bukur, ku markeza vente dhe shihte gati çdo ditë, vdiq pas disa muajsh. Kleilas ju duk se e dënoi Zoti me të drejtë, sepse nuk i kishte qëndruar besnike betimit që i kishte bërë zonjës Shën Mari. E kishte parë aq shpesh Fabricion në dritën e qiririt, e madje 2 herë, më në mes të ditës, e me hove dashurinë e zjarrt gjatë sëmundjes së Sandrinos. Nuk rojti më shumë se disa muaj pas vdekjes së djalit të saj të adhuruar, po pati ngushëllimin e ëmbël që të vdiste në krahët e të dashurit. Fabrizioja dashuronte tepër e ishte shumë fetar, kështu që nuk mundi ta vriste veten. Shpresonte ta gjente Kleilan përsëri në një botë më të mirë, po ishte mjaft i zgjuar dhe nuk mund të mos e ndjente se kishte shumë gjëra për të ndrequr e shumë mëkate për të larë. Disa ditë pas vdekjes së Kleilas, nënshkroi shumë akte me anën e të cilave i siguronte një pension për 1.000 frangash secilit prej shërbëtorëve të tij, duke ruajtur një shumë të atill edhe për vete. I dhuroi pastaj konteshës Mosca disa çifligje me një vlerë prej rreth 1.000 frangash të ardhura. Një shumë të barabartë me këtë ja caktoi edhe së ëmës, markezës del Dongo, dhe gjithë çmbeti nga pasuria e të atit ja fali së motrës që ishte martuar në një derë jo të pasur. Të nesërmen, si ja drejtoi kujt i takonte dorëheqjen e tij nga detyra e kryepeshkopit dhe nga gjithë postët që kishte marrë nga dashamirësia e Ernestit V dhe nga miqësia e kryeministrit, shkoi e u mbyll në manastirin e Parmës, që gjendej në pyet prampos, 2 lega larg nga Saka. Kohë më parë, kontesha Mosca e kishte miratuar me gjithë zemër që i shoqi të kthehej si kryeministër në Parmë, por s'kishte pranuar kurrë të hynte edhe vetë brenda kufive të shtetit të Ernestit V. Ajo e kishte zgjedhur Selin e saj në Vignano, 1/4 lege larg nga Casalmaggiore, në bregun e Majtë të Pos, e përpasoi në shtetin e Austrisë. Në pallatin madhështor në Vignano, që kishte ndërtuar konti për të, ajo priste të enjteve gjithë shoqërinë e lartë të Parmës dhe ditë për ditë priste miqtë e saj të shumtë. Edhe Fabrizioja
zotërin të paardhur ndonjë ditë në Vignano. Me një fjalë, kontesha dukej sikur ishte e lumtur e i kishte gjithë të mirat që i dëshironte zemra. Mirë po, ajo nuk rojti veç se fare pak kohë pas vdekjes së Fabricios, të cilin e adhuronte. Burgjit e Parmës ishin të zbrazëta. Konti, shumë i pasur, Ernesti V, i adhuruar nga shtetasit e vet, që e krahasonin regjimin e tij me atë të dukëve të mëdhenj të Toskanës. To the happy few, për ata pak njerëz të lumtur.